Tani, kushkova, unë sa hapa sytë. Nuk i ka hapa tani sytë, të që mos kesh kuptohemi. Po gjithse si gjë e parë që bëra sot është parfum, normal, sepse nuk mund të rezistoja nga ideja që erdhi një parfum i ri dhe unë nuk e kam. Dashuria ime më e madhe pas maceve, normal. Po, quhet. Tani le të unboxing pak. Zipo prejtë, o zot. Kjo është nga një notë Bonbons e la violet. Bonbons e la violet. Ndoshta. Mendoj. Ekstrakt parfumi që këshu më bashkë shumë. Sa e butull! Direkt tani, prova parë. Nuk kem në një fanse shumë e madhe lulleve, po këto kohë nuk e di. Ka një freski, ka lulle, ka çdo gjë në të për këto ditë në zeta vere. Dhe puta me gjithë shpirt, o zoti madhë, ta dini ju se i du parfumet unë, po se dini akoma.